Në Muzeun Arkeologjik të Durrësit është organizuar një veprimtari e veçantë e titulluar Miqtë e Vegjël të Muzeut me nxënës të shkollës së ciklit 9 vjeçar Marie Kaçulini. Nxënësit, pasi kishin vizituar objekte të ndryshme me vlera të rralla artistike dhe historike për vendin tonë, i kanë pikturuar ata. Lidhur me këtë veprimtari, punojësia e Muzeut Antigoni Gjergji thotë se në këtë ditë janë ekspozuar rreth 30 piktura nga këta nxënës të talentuar. Gjatë këtij procesi, fëmijët vizituan muzeun, ne u bëm një guid më interesante për t'i ftuar ata që të përzgjidhin objekte të veçanta sipas interesave të tyre, prirjeve të tyre personale dhe pastaj t'i riprodhonin teknika të ndryshme. Dhe ky është një proces që përfshin edhe një lloj vendimarrje të tyre për të zgjedhur atë që u intereson më shumë dhe pastaj për ta rikrijuar dhe më vonë një proces tjetër i vendosjes i prezantimit të objekteve të tyre u zhvillua nga vetë ata, kurse sot është momenti që ata do t'i prezantojnë për publikun. Nxënësit e talentuar të shkollës Marie Kaçulini flasin për punimet e paraqitura dhe rrugëtimin e mëtutjeshëm të kësaj linje shumë dimensionale. Muze paraqitet vlera historike dhe artistike e monumenteve të ndryshme që janë gjetur që në kohët e më përparshme nga paraardhësit tanë dhe pikturat të tjela me vlera kaq të mëdha meritojnë që të promovohen ekspozitat të tjela dhe mendova se do ishte vërtet e vlefshme. Ka paraqitur një skulptur me guaska dhe e më furnizoi që të paraqisen në këtë muze. Unë kam paraqitur një vazo e cila besoj është një objekt shumë i rëndësishëm për mënyrën e jetesës edhe për ditëshmërisë që ato kanë. Edhe në mënyrën se si e kam paraqitur, jam përkushtuar më shumë te pjesa artistike edhe e kam paraqitur me akuarela me ngjyra. Piktura është një art edhe është një mënyrë shumë e mirë për të shprehur atë që ndjen dhe talentin që keni përbrenda dhe besoj se piktura mund të jetë një mundësi për të ardhmen time. Antigoni Gjergji thotë se veprimtaritë të tilla i sillin nxënësi sa më pranë trashëgimisë kulturore të qytetit dhe vlerave të muzeut. Kjo do ta bëjë të ardhmen e tyre më shumë interesante. Ndoshta nja 30 punime ne i përzgjodhëm, më të mirat prej tyre, por qëllimi final sigurisht i punës sonë, i punës sonë edukuese dhe kësaj forme që është një lloj edukimi informal, është ne të shndërrojmë këta në miqtë të muzeut. Dhe në fakt ekspozita titullohet Miqtë e Vegjël të Muzeut, sepse ideja është që trashëgimia kulturore degradon në qofë se nuk fiton vëmëndjen e komunitetit dhe të rinj duhet edukohen që në moshë të vogël për të qasur ndaj saj. Si pas Gjergjit, janë planifikuar disa veprimtari të tilla për muajt e arshëm të këti viti.